Mbi rrugëtimin e Kosovës në proceset integruese drejt NATO-s, por jo vetëm, edhe mbi aktualitetin politik, do të bashkëbisedoj në vijim me Zotin Sadri Ramabaja. Zoti Ramabaja, të përshëndes. Përshëndetje edhe ty dhe shikuesve. Në një tjetër lidhje Skype gjithashtu do të kem Zotin Qerim Toçi, kolonel ekspert për NATO-n. Zoti Toçi, të përshëndes. Faleminderit. Ju faleminderit për ftesën. Kënaqësi, doja ta nisnim bashkë. Çfarë do thotë për Kosovën ky avancim i saj drejt NATO-s, ose konkretisht, nëse do ta thoni me fjalë më thjeshta, në cilën fazë jemi? Zoti Toçi, më dëgjoni? Ta filloj unë apo ta filloj folësi tjetër? Jo, me ju sigurisht, duke qenë se jeni edhe i fushës. Po, faleminderit. Kosova sot ka bërë një hap të sigurt në drejt integrimit në strukturat euroatlantike. Dhe sipas mendimit tim, kjo është një nga ngjarjet më të mëdha që ka ndodhur në Kosovë që nga koha e shpalljes së pavarësisë si shteti i pavarur. Për mua ky është një hap shumë i rëndësishëm drejt antarësimit në asamblen parlamentare të NATO-s, i cili nuk është hap përfundimtar, por hap i rëndësishëm, sepse i jep mundësi Kosovës të ketë një zë, dhe ky zë të dëgjohet në një forum ku mbledh vendet më të zhvilluara dhe më të fuqishme, jo vetëm të kontinentit europian, por edhe të globit. Qartë. Zoti Ramabaja, një opinion? Po, pajtohem plotësisht me kolonelin Qlirim Toçi, është hap i rëndësishëm, i madh. Kosova dhe tash kishte statusin e vendit vëzhgues në Asamblenë e NATO-s, ndërkaq prej sot ajo merr pozicionin e vendit të asociuar, një shkallë më të lartë, dhe ç'është vërtet edhe e fundit që e shpjen drejt antarësimit të plot në NATO. Sigurisht se ky veprim është pas asaj që ndodhi me miratimin e rezolutës për Srebrenicën, është sinjali më i qartë që i dërgohet Beogradit për veprimet e tij të papërgjegjshme dhe përgjegjet që do të mund të marrë kësaj radhe, jo thjesht vetëm në rrafshin politik, por edhe ushtarakëve të sigurisë. Qartë, në bazë do suksesi apo procesi integrues së Kosovës ka reagimin e Beogradit, edhe për para se të nisim bisedën bashkë për sola disa për i tyre e Beogradit, natyrshëm zyrtar. E cege pak, rezoluta për Srebrenicën ishte, le themi, një goditje për Serbinë, me gjithse nga ana e tyre u manifestua si diçka krejt tjetër. Madje videot kur presidenti Aleksandar Vučić me kolegët të ti përqafoi, po bëjnë gjiron e rjedit. Pse u bë ky interpretim, Zoti Toçi, çfarë do të thotë kjo? Unë do të them që, si që tha dhe para folësi, që në miratimi i rezolutës për masakrën në Bosnjë ishte një hap tjetër shumë e rëndësishëm në përgjigje të komunitetit ndërkombëtar ndaj politikave ekspansioniste dhe destabilizuese të Serbisë. Kjo ishte një përgjigje e duhur, mas asaj që unë nuk do ta quaj dështim antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, por si një shtyrje të këtij procesi vendimtarje, një përgjigje e duhur për politikat agresive, destabilizuese të Serbisë, jo vetëm ndaj Kosovës, po dhe Bosnjë-Hercegovinës. Dhe hapi i sotëm me antarësimin e Kosovës, si me të drejtat të antarëve të asociuar në parlamentin e NATO-s, është një tjetër goditje ndaj një retorike që ju e anoncuat ose e prezantuat pak më përpara, me një politikan që në mosh është i ri, por në gjuhë është i vjetër, pasi përdor gjuhën e udhëheqësit të tij ose profesorit të tij, dhe ky është Vučić. Pra Vučić nuk është vetëm profesor i tij, por është një nxënës i zellshëm i Miloševićit. Dhe unë nuk shpresoj dhe nuk besoj që politika e Serbisë, jo vetëm sot, por edhe në të ardhme, me udhëheqës të tillë, të rinj apo të vjetër, të mund të ndryshojë. Po, qartë. Meqense e ceke pak Këshillin e Evropës, the jemi në një pikë ku vetëm thjesht kemi një shtyrje. Ama kaloi me shumë debatë fakti që, le themi, në orë të fundit, kryeministri Kurti dhe zonja Donika Gërvalla çua një letër ku, le themi, propozonin një draft statut të ri, jo atë të negociuar prej kohësh midis Lajçak edhe e Palve. Nuk e di, ky qëndrim i kryeministrit Kurti, i mirë, jo i mirë, Zoti Toçi?
Unë e kam gjuar, për nuk e di për mbajtjen e letrës që Zoti Kurti ka quar, me gjithë se kjo është një përqasje politike në të drejtët të qeverisë legjitime të zjedhën në Kosovë, si që qeveria Kurti, që të kërkoj antarësimin, ose shtytjen e antarësimit të Kosovës në një institucion të rëndësishëm, si që është Këshilli i Europës, që bën mbledhjen e të gjithë vendeve të kontinentit europian pa përfshirë Bielorusinë dhe Rusinë. Pra bëjmë fjalë për një forum të madh dhe shumë të gjerë gjithë përfshirës politikë. Dhe është në të drejtën e Kurtit që ta shtyjë këtë proces, dhe unë besoj që kjo është një përqasje e duhur politike që Zoti Kurti i ka bën për të t'i dhënë një mesazh edhe Perëndimit që ne jemi vendi më pro-europian, pra e kam fjalën për Kosovën, më pro-europian ose pro-struktura euroatlantike e ke në gatishmën e Evropës. Po, Zoti Rama Baje, doja një opinion për sa i përket letrës, draft statutit propozuar. Me djenin e Kurtit edhe zonjës Gërvala, vëndet e Kuindit nuk ishin djeni, presidenca mbajti një qëndrim, tha nuk është konsultuar me ne. Dua të shtoj se atë që ja tha Toqi pak më heret, në një këndë vështrim tjetër, po e sakt nuk mund cilësot si dështimi Kosovës pranimi saj në Këshillin e Evropës. Në një analizë të publikuar javën e kaluar, kam cilësuar më shumë si dështim i dytë në një betejë gjeopolitike i vetë bashkimit evropian. Dështimi parë ishte miratimi i raportit të Dick Martit në vitin 2016, nëse zgaboj, 2016. Ndërkaq, gjitha ajo betejë ishte bërë, si që dim tashmë, në regjin e strukturave ruse, shërbimeve ruse dhe sërbe. Dick Marti nuk rezultoi asgjë tjetër në fund e pranoi që ka pasur kontakt me ambasadorin serb i njohur i St. Protić në Bern, madje në restoranet afër stacionit kryesor ekullor në Bern atje. Është bërë një studim i gjatë nga një kolegi imi për këtë fakt. Dhe hera dytë është tash. Se dështoj, Deni? Në rafshin po për sërisë geopolitik, mos pranimi Kosovës në Këshillin e Evropës. Do t'ishte në nderin e bashkimit evropian, po dështoj për shkak se kishte thyrje brenda vetë bashkimit evropian. Franca dhe Italia ishin ato që insistonin me gjdo kusht të përfile i kërkesa e Serbisë. Me idejnë se me gjithat mund ketë shpresa që të tërhiqet në sfere e interesit përëndimor Serbia në minutat e fundit. E shikoni se kemi dështim të plot të diplomacisë, edhe për një arsye shtesë. Gjithnjë e më tepër po afrohemi drejt qastit kur do të shihet se edhe agresioni serb në banj ka qenë për fat keq i koordinuar mes komandantit të KFOR-it italian dhe strukturave serbe. Pra po hymi është e konfirmuar diçka e tillë se kanë qarkulluar lajme pro edhe kundër, ka qarkulluar lajme që hidhin poshtë diçka e tillë. Pra bashkëpunimi le të themi të KFOR-it edhe ULEX-it për të siguruar një rrugdalje edhe për të larguar. Ka pas lajmin zyrtar që e ka lexuar ç'është vërteta Lordi britanik Larkester, po, se s'm kujtoja emri sakt, që e ka cituar një organizatë të njohur për raportimet në zonat e krizës, sidomos në Ballkan, dhe informacionet ata i kanë pasur të sakta. Çështja është se është refuzuar nga segmenti via zyrtare e NATO-s, por tashmë po rezulton qartë se via tjetër e KFOR-it atje, komandanti italian para së gjithash, dhe strukturat e NATO-s që për fat keq ja kanë besuar ushtri sërbe ruetjen e kufirit, merreni me mend, ruetjen e kufirit në veri i është besuar ushtri sërbe, dhe natyrisht ata për disa vjet kanë vepruar si kanë dashur dhe e pam se ashtu si që raportonte edhe kryetarja Komisionit për Politikë të Jashtme të Britanisë së Madhe, i kishin shndërruar manastiret dhe kishat në magazina ushtarake. Ja, ndoshta mund të ndimoj pak, Zoti Toqin, lidhje me këtë. Aludohet se ULEX edhe KFOR kanë ndimuar grupin e Banskës që të largohen. Është kjo, le themi, një strategji për të çfryrë të gjitha të tension që mund të akumulohej me vrasjen e të gjithë pjesëtarve. A ka gjasa realisht gjykimin ndën si profesionist, Zoti Toqi, që të ketë ndodhur diçka e tillë, se bëhet fjalë për KFOR edhe ULEX?
Unë përveç asaj që kam dëgjuar në media, kjo është sipas gjithmonë sipas mendimit tim, është që media thotë që KFOR-i ka qenë në DNI ose ka negociuar largimin e këtyre grupeve nga veriu i Kosovës. Kjo është thjesht në media. Nëse do t'i referohemi asaj, pra të kalojmë në anën tjetër, në anën zyrtare të NATO-s, ne nuk kemi një deklaratë të tillë që implikon për shembull KFOR-in që të ketë negociuar me ta për largimin e tyre. Por unë do të kthehem pak prapa dhe do të them në lidhje me përqasjen e perëndimit, parafolsja e përmendin në lidhje me Kosovën. Përqasja e perëndimit në lidhje me Kosovën duhet të ndryshojë. Perëndimi duhet të jetë më i afërt me Kosovën, se bëhet fjalë për një vend që është pro europian dhe pro amerikan. Pra bëjmë fjalë për një vend që është pro struktura euroatlantike. Dhe duhet të jetë më i drejtë për drejtë me Serbinë. Në mënyrë në se si sillet Serbia në rajon dhe në mënyrë se si ka vepruar Serbia deri më sot, nëse ne do t'i referohemi konfliktit në Ukrainë. Kemi një vend si Kosova, i cili nuk njihet nga të gjithë vendet anëtare të Bashkimit Evropian dhe të NATO-s, i cili ndjek politikën e euroatlantike një për një, jo vetëm në lidhje me çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes në rajon, si element pozitiv dhe stabilizues, por dhe njëkohësisht edhe në lidhje me luftën në Ukrainë. Ne kemi një qeveri të cila ka mbështetur të gjitha sanksionet, ka ndihmuar me buxhete, me forma nga më të ndryshme. Dhe njëkohësisht ka strehuar në territorin e saj e Ukrainës të cilët janë larguar nga lufta. Pra, përqasja e perëndimit në lidhje me Kosovën duhet të jetë ndryshme. Pra, bëhet fjalë për një vend mik dhe perëndimi në lidhje me anëtarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës ishte një dështim total i disa vendeve, të cilët ne njohim se vende të demokracive të zhvilluara në Europë. Po, kryeministri Kurti e pristim nga ata që nuk na njohin, po jo nga Franca edhe nga Gjermania, të cilët janë miqësorë me ne. Po duket se karta e drejtave të njeriu të shpërdorur edhe në këtë rast, edhe me vendet që janë miqësore kundrejt Kosovës. Po, varet si ta përdoret dhe kjo është ai zhgënjimi më i madh. Perëndimi duhet ta di mirë që Serbia nuk ka për të ndryshuar jo sot, por as nesër dhe as pasnesër. Serbia do të mbaj një politikë të tillë, të dyzuar, ndërmjet perëndimit dhe lindjes, siç ka bërë dikur Tito në ish Jugosllavinë. Pra ju e shikoni përqasjen e Serbisë në lidhje me Rusinë, përqasjen e Serbisë në lidhje me Kinën, përqasjen e Serbisë me Por ama pyetja ime është kjo. Po, patjetër që kemi konstatuar më shumë se një herë këtë disbalanc në raport me Kosovën nga ana e ndërkombëtarëve, në raport me mbështetjen kundrejt saj. Po, a mos ndoshta do të kishte më shumë kosto dhe këtu flas në arenën ndërkombëtare, në Ballkanin Perëndimor, një Serbi jashtë kontrollit të Bashkimit Evropian, a mos mund na kthej kjo bumerang? Zoti Rama Baje dhe më te, nëse zoti Toçi keni diçka për të thënë. Po. Ç'është vërteta, në raport me Jugosllavinë ka një trashëgimi të qëndrimit diplomatik të Serbisë nga qëndrimi diplomatik i mëhershëm i Jugosllavisë. Edhe pas vitit 1948, kur që shkëputur Jugosllavia nga jashtë quajtur i blok i Varshavës, respektivisht ndikimi rus, kishte një lloj balance mes perëndimit dhe lindjes. Në sferën e politikës, dukej se Jugosllavia po notonte në ujrat e perëndimit liberal, por në fakt në sferën ideologjike, sidomos në Serbi, kisha dhe ushtri, ishte prezent komplet Rusia. Pas viteve 90, kjo prezencë do të forcohet edhe më shumë, ndërka që këto 10 vitet e fundit, de facto, Serbia është shndruar në vasalet të Rusisë, ndërka që rikriimi, rikonfirmimi i strukturave të Rusisë edhe në kreun e qeverisë serbe, u bë tashmë së fundmi duke inkorporuar brenda qeverisë personin numër 2 në qeverisë, zëvendës kryeministër Aleksandar Vulinin, i njohur si njeri i shërbimeve ruse në Serbi. Pra më thoni, ka gjithë mjafton dhe që divinde ka pagun çdo gjëje, po duket shumë qartë që ndërkombëtarët nuk duan të lëshojnë Serbinë. Pra ndaj edhe unë ju pyes, mos ndoshta do të kishte më shumë kosto, do të përmbyste, do të destabilizonte Ballkanin Perëndimor një Rusi e dalë nga shinat?
Jo, mendoj që nuk ka mundësi të dal nga Shina, sepse Serbia është rrethuar nga vendet e NATO-s, anëtare në NATO. Do të mund të ndodhte kjo, po të ishim në vitet, në fillim të viteve 90-ta, në fakt, në fund të viteve 90-ta, kur që bombarduar, qenë bombarduar caqet e ushtri sërbe. Tashmë nuk jemi para situatës të tilë, por du të kuptojmë një fakt, që geopolitologët kryesisht e mbajnë si të thush aset fuqishëm. Pozicioni geostrategjik i Beogradit paras gjithash si qytet dhe lumi Danub. Ato janë dy asetet më të fuqishme që ka në dorë Beogradi me të cilat po luan tutje. Ndërkaq të tjerat janë shtesë pastaj. Në këtë kuptim ka gjasa që mund të jetë në prag ose si të thuash prologu i fundit të kësaj drame të cilën e luan Beogradi, sepse një vrasje politike e rëndë që ka ndodhur dje në Beograd, pavarësisht se mediat e kamufluan si e qasti e tjerë, mund të jetë filli i flakadanit të luftës në Bosnë. Zoti Doçi? Unë jam plotësisht dakord me parafolsin, por perëndimi në lidhje me Serbinë duhet vendosë vjet kuqe. Sot ka filluar të veprojë me anëtarësimin e Kosovës në asamblenë parlamentare të NATO-s. Të vendosi via të kuqe, të zgjell, të bëhet pjesë e Federatës Ruse dhe të gëzojë të gjitha përfitimet e një sistemi autokrat, apo të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian dhe NATO-s dhe të gëzojë përfitimet e një sistemi demokrat liberal. Sot e dim që Serbia tregtinë më të madhe e bën me vendet e Bashkimit Evropian. Dhe serbët për të shkuar dhe për të punuar shkojnë në Perëndim dhe jo në Rusi. Megjithse Serbia që nga viti 2006 dhe 2009 është pjesë e iniciativës euroaziatike të ekonomike të drejtuar nga Federata Ruse. Dhe nëse do të bëjë një krahasim të përfitimeve ndërmjet tregtisë që bën Serbia me vendet e Bashkimit Evropian ose me vendet evropiane dhe me Rusinë, më është raporti 100-1 në favor të tregtisë që zhvillon me vendet evropiane, pra të Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Pra nuk ka ndonjë përfitim të madh. Këtë e përdor si përfitime me ekonomike. Serbia është vëshkuese edhe një alianse tjetër ushtarake, të cilët mendohet që mund ta konkurrojë, por nuk do të arrijë ta konkurrojë, siç është marrëveshja e Shanghajit ose klubi ushtarak i Shanghajit të konkurrojnë NATO-n, që drejtohet nga Kina dhe nga Federata Ruse, ka një status zhveshkues dhe biles ka marrë pjesë në shumë stërvitje, sidomos në stërvitjet që janë të organizuar në Bielorusi afër territorit ose kufive të NATO-s dhe të Bashkimit Evropian, bëhet fjalë për kufit e Polonisë në një stërvitje që quhet Zapad, që do thotë Perëndimi. Pra Rusia, Serbia duhet ta ndajë mendjen nga do të shkoj, por unë nuk jam optimist si dhe parafolsi që Serbia do të ndaj mëndjen. Serbia nuk e ka ndarë mëndjen dhe unë shoh që në jetarë më të afert në Serbi dhe jeta politike e Vučićit, por edhe Vulinit, që është një nga ideatorët ose koka asa që quhet bota sërbe dhe në sërbishtës sërbkis vetë, do të dështoj. Dhe hapat e para të dështimit të kësaj politike, reakcionare, destabilizuse, kanë filluar që me emrimin e qeverisë të re. Jo vetëm e këtë, por edhe zgjedhjet e parregullta. Dhe të bëj një paralele me Kosovën. Themi që Kosova nuk njihet nga 5 vendet anëtare të NATO-s. Nëse krahasojmë zgjedhjet që bën Kosova, shteti i dytë shqiptar në Ballkan, janë zgjedhje të lira, demokratike dhe të pakrahasueshme me një shtet që disa vende fatkeqësisht në perëndim e quajnë si një shtet me traditë që është Serbia. Qartë. Me që përqendrimin e Serbisë pothuajse je i sigurt se nuk do të ndryshojë, ndërkombëtarët do të ndryshojnë gjithmonë edhe më shumë. Unë do të shtoja diçka, Perëndimi nuk ka nevojë për Serbinë, Serbia ka nevojë për Perëndimin. Zoti Rama Baja? Po shenjat u dhanë, siç tha Toçi, sot atje në Sofje, mos të harrojmë, Sofja është kryeqendra e njëjtë prej vendeve kryesore ballkanike, gjatë gjithë historisë politike të Ballkanit ka luajtur pesh pozicionimi i Bullgarisë, ndërkaq raportet mes Bullgarisë dhe Serbisë kanë qenë vendimtare në disa raste, që prej Shën Stefanit e tutje. Tashmë duket që jemi në, si thash, në prologun e ndryshimit të Perëndimit në raport me Serbinë. Shpresojmë. Unë pres që vjeshtë e vonë do të shenjoj fillimin serioz të këti ndryshimi. Kuptova. Kam edhe një pyetje të fundit për ju.
Dhe kjo sigurisht ka të bëjë me zgjedhjet e parakoshme. Gjatë kësaj periudhe ka pikpyetje të mëdha. Një pjesë e opozitës duan dorëheqjen e qeverisë, kryeministrit Kurti, më pas përbërjen e parlamentit, ndërkohë PDK, e cila i është përgjigjur edhe ftesës së Kurtit, duket se mjaftohet vetëm me shpërbërjen e parlamentit. Paraqisht, përse i duhen këto zgjedhje Kosovës dhe a do të jenë ato të parakoshme apo do të kalojmë afatin edhe do të shkojmë drejt zgjedhjeve normale? Që është vërteta që prej pavarësisë në Kosovë asnjëherë as i qeveri nuk ka qeverisur 4 vjetë mandat plot, që të gjitha pothuajse kanë përfunduar pas 2 vjetëve ose më pak e tjerë. Është qeveria e parë që mund ta dërgoj qeverisjen deri në fund, por unë gjykoj se në këtë rast duket se ka dominuar interesi nacional, interesi shtetëror mbi interesin partijak, kur është dakorduar që po mund akordohemi që zgjedhjet i mbajmë më herët. Është fjala për disa muaj, sepse prej një qershorit që është vërteta ne hymi në periudën e zgjedhjeve të rregullt, ndërkaq më 14 shkurt do të ishin krejtësisht të rregullt. A mbahen 2 muaj apo 3 më herët nuk qon shumë peshë. Mendoj se organizimi i tyre si para tetorit, po mendoj gjatë tetorit, do të ishte me rëndësi të jashtëzakonshme, sepse do të mund të kishim një qeveri stabile për zhvillimet e nxehta që unë personalisht pres për vjeshtën e vonë. Do të jetë në koalicion, zoti Toçi, së bashku me Kurtin, Partia Demokratike e Kosovës? Unë nuk di të them do jetë apo jo, me domethënë Lëvizja Vendvendosja dhe Partia Demokratike e Kosovës, por do të them diçka thjesht si një ndjekës dhe një dashamirës shqiptar i Kosovës nga jashtë. Unë bie dakord me paraforsin që është qeveria më e gjatë dhe është përqendruar në veprime në interes të shqiptarëve në Kosovë. Dhe unë duke qenë si pjesë e ish strukturave të NATO-s të fillimet viteve 2010 deri në 2014, dhe duke pasur një njohje shumë të mirë të zhvillimeve në Kosovë, sidomos të zhvillimeve në veri të Kosovës, dhe nëse do të krahasoj vitin 2011 me 2014, me atë që është bërë gjatë tyre 3 vjetëve, unë do të them që qeveria e Kosovës ka qenë tmerrsisht e suksesshme në shtrirjen e zbatimit të ligjit në një zonë, siç ishte veria e Kosovës, që ishte jashtë kontrollit, i kontrolluar nga banda dhe kriminal që e përdorin këtë territor për fitime të tyre, përfitime personale të tyre. Por një gjë që në Kosovë duhet të forcohet edhe më shumë, është që krimi, qoftë në veri dhe në jug të lumit Ibër, duhet të neutralizohet. Fatkeqësisht krimi nuk ka nacionalitet ose komsi. Dhe kjo, qeveria Kosovës dhe qeveria Kurtit, pa treguar që unë jam pro ose kundra qeverisë Kurtit, do të them që në pikpamje edhe këtu, kur diskutohet për Kosovën, sepse bëj fjalë që jam në një vënd antar të Bashkimit Evropian dhe NATO-s që e një 100% Kosovën, pra në Estoni, e shohin Kosovën me një sy tjetër pozitiv. Pra unë këtu kam dhe një student shqiptar që është nga Kosova, i shohin me një sy tjetër pozitiv e Kosovën, zhvillimit e Kosovë dhe zërin që ka Kosova sot në rejonën e Balkanit, si një zë progresist, si një zë që shkon në një linjë me vendet antare të NATO-s dhe të Bashkimit Evropian, si një zë që përçon të ardhme dhe jo destabilizitet, konflikt dhe jo të ardhme si që transmeton Serbia. Qartë. Zoti Toçi, zoti Rama Baja, falim deri shumë. Mbrëmje tjetë. Falim deri ju, miru pafshëm.